Më 30 djetor umblodhën deputetet në kuvend për her të par pas zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, por nuk arritën të zgjedhin krye parlamentarin i ri, i cili duhet të shpall zgjedhjet lokale që si pas kushtetutës, afati fundit për shpalljen e tyre është dita e nesërme. Nën kryetari i Komisionit Qytetror Zgjedhore Gjepre Kopuca theksoj për televizionin 21 se duke u bazuar në kushtetutën dhe si që parashe kodi zgjedhor, dita e nesërme është afati fundit për shpalljen e zgjedhjeve lokale. Por kuvendi i Maqedonisë ende nuk ka një kryetar që t'i shpallë të njëjtat. Vëmëro dëpëmëne doli me qëndrim të ri duke kërkuar që zgjedhjet lokale të mbahen së bashku me zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Zëdhënësi i kësaj partie Ivo Kotevski nënvizoi për televizionin 21 se kjo është rrugdalje e vetme nga kriza. Vëmëro dëpëmëne mendon se udhës është që të mbahen së bashku edhe zgjedhjet lokale edhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Arsyet janë të qarta, vetëm kështu mund të dilet nga kriza afatgjate, por prapse prap shumica parlamentare vendos për shtyrjen ose shpallën e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Ndërsa për socialdemokratët prioritet nuk janë zgjedhjet lokale, por formimi i qeverisë dhe zgjedhja kryetarit të parlamentit. Zëdhënës i LSDM-s Petar Shilegov për televizionin 21 tha se presidenti Ivanov duhet t'ia jap mandatin Zaevit për formimin e qeverisë me qëllim që në Maqedoni të kthehet rendi kushtetues. Prioriteti kyç për Maqedoninë aktualisht është që të kthehet rendi kushtetues në vend. Kjo nënkupton që Gjorgji Ivanov do të duhet t'i jep mandatin kryetarit të LSDM-s Zoran Zaevit me qëllim që të formohet qeveria dhe të zgjidhet kryetar i parlamentit. Zgjedhjet lokale janë sekondare pasi që ka çështje më të rëndësishme që duhet të zgjidhen. Edhe Bashkimi Demokratik për Integrim pret që Ivanov t'i jep mandatin Zaevit për formimin e qeverisë, si dhe të zgjidhet kryeparlamentari i ri. Jo dini që zgjedhjet lokale mund t'i shpall vetëm kryetari i parlamentit, do të shohim se cili do të jetë epilogu i vendimit të sotëm dhe a do të mund të arrihen afatet deri të hënën që zgjedhjet mund të shpallen për afatin. Ne nuk kemi përshtyrje të zgjedhjeve, por kjo do të varet se a do të mund të konstituohet parlamenti i plot që të mund të sjell një vendim të tillë. Në rast të kalimit të afatit të parapara të herë në kuvend duhet të ndryshohet kodi zgjedhor dhe të caktohet datë e zgjedhjeve. Zgjedhjet lokale organizohen në 84 komuna dhe qytetin e Shkupit.